Të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin aktual, edicionin e radhës që zhvillojmë në Labi Lunch në rrugën B. Sot do të flasim për ditën që kaq shumë e kemi pritur për rekomandimin për liberalizimin e vizave për kosovarët. Komisari për punë të brendshme i Bashkimit Evropian, Dimitris Avramopoulos, do të pritet që sot në orët e pasdites të bëj rekomandimin për liberalizimin e vizave. Këtë gjë ka konfirmuar për korespondentën tonë në Bruxelles, burime mirë të informuara, të cilat bëjnë me dije se rekomandimet do të jetë pozitiv, do të thotë kosovarët mund të pas një kohë dhe pas disa etapash mund të lëvizin lirshëm pa viza. Do të analizojmë rrjedhën se çfarë na pret pas kësaj, pas liberalizimit të vizave dhe si çfarë procedurash do të duhet deri tek përfundimi i gjitha etapave. Si dhe nuk do të lëmë pa diskutuar takimin që sot e ka presidenti i vendit, cili e kryeson një delegacion mjaft të gjerë të shtetit në Bruxelles në takim me Aleksandar Vučić, një takim të ndërmjetësuar nga Mogherini. Në ndërkohë që atë edicioni ndoshta do të lidhim me drejt për drejt me një adresim të tij pas takimit me Mogherini, por për të diskutuar për këto çështje kemi ftuar profesorin e marrëdhënieve ndërkombëtare zotin Afrim Hoti. Mirë se erdhët zoti Hoti. Atëherë profesor, si çdo zakoni në emision, zakonisht porosisim diçka për të pirë në mëngjes me se fillon shumë herët edicioni. Atëherë valon tutem. Kjo është mrekullia e emisionit normalisht. Niko tutem. Atëherë ne po vazhdojmë. Rekomandimi për liberalizimin e vitit 2016, nga sot në orët e pasdites pritet të përfundojë, të bëhet pozitiv. Kosovarët mund të lëvizin lirshëm. Këtë do ta bëj komisari për punë brendshme Dimitris Avramopoulos dhe pasi që është bërë ditur që Kosova i ka përmbushur disa kriteret, ndoshta jo plotësisht luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por po mirët si një përgjithësim që është përmbushur dhe do të bëhet rekomandimi. Atë çka pas punës së Komisionit Evropian, sa i përket çështjes së lëvizjes së lirë për shtetët e Kosovës, çka na pret profesor? Mos parim po duhet besoj që raporti do të jetë pozitiv dhe për këtë çështje jam goxha optimist. Për faktin që vendi ka kohë që po punon në plotësimin e këtyre kritereve, kriteret të cilat janë përcaktuar taksativisht nga Bashkimi Evropian dhe një nga një janë trajtuar nga institucionet kosovare. Për të ardhur deri tek kjo fundi që ka stopu ose që pati stopu procesin për kohë të gjatë, që është e demarkacionit dhe çështja e luftës kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit, e cila nuk është çështje e marrjes së një vendimi, por është një procesi i cili do duhet vazhdonte deri në dhënien e rekomandimit, po të njëjtën kohë të intensifikojë edhe pas dhënies së rekomandimit, sepse çështja e krimit të organizuar dhe korrupsionit është një keqë, një fenomen me cilin përballen gjitha shtetet, përfshirë dhe ato që janë tashmë pjesë e Bashkimit Evropian. Me këtë razut teksoj faktin që Kosova edhe pas marrjes së rekomandimit dhe edhe pas fillimit të zbatimit të tij, do të ketë sfida të reja, sfida edhe më të mëdha në luftën kundër krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Parimisht, nisur nga fakti që sot pasdites siç cekët do të kemi rekomandimin, atëherë na pret një procedurë pak sa e zgjatur, dhe kjo procedurë normalisht që reflekton kompetencat dhe procedurën e vendimarrjes që kanë institucionet e Bashkimit Evropian, sepse ne që merrim me këtë çështje ose me këtë tematikë bashkë me shumë kolegë të mi, kemi parasysh faktin që BE është strukturë goxha komplekse dhe kompetencat janë të ndara, të ndërlidhura, të koordinuara që nuk mund të merret asnjë vendim pa marrë pëlqimin edhe të një institucioni tjetër. Mbi këtë bazë është Komisioni Evropian është organi ose institucioni i parë që bën vlerësimin, merr të dhënat, pastaj bën evaluimin dhe në fund krejt del me një raport që mund të jetë pozitiv dhe negativ, që në rastin tonë po shpresojmë që të jetë kjo e para. Dhe në momentin kur jepet rekomandimi pozitiv, atëherë duhet që çështja të përcillet për të marrë pëlqimin ose për të marrë miratimin ose në anglisht konsentin e Parlamentit Evropian si institucion i BE-s, që ka rolin e vet ose që reflekton po ashtu në vendimarrje. Është shumë e pritur, shumë e besueshme që në Parlamentin Evropian do të jetë nuk do të ketë probleme. Pikërisht du dalë këtu tek Parlamenti Evropian, pastaj tek Këshilli i Ministrave të Punëve të Brendshme. Si ndikon rekomandimi për liberalizimin? Nëse sot tazëm dhe sipas gjitha gjasave dhe informatave që i kemi që do të jetë pozitiv, atëherë si shkojnë procedura? Duhet të shkojnë në Parlamentin Evropian, pastaj në Këshillin e Ministrave të Punëve të Brendshme. Në Parlamentin Evropian duhet votohet me shumicë absolute apo? Jo, në Parlamentin Evropian votohet me shumicë të thjeshtë. Por në Parlamentin Evropian nuk kemi problem sepse vazhdimisht vendimet e Parlamentit Evropian vjen me shumicë të thjeshtë.
Dhe kur kemi parasysh faktin që ne kemi raportin shumë pozitiv në kuptimin e njohjeve, atëherë është krejtësisht i përdueshëm fakti që në Parlamentin Evropian nuk do të kemi problem. Por më shumë se kaq, Parlamenti Evropian është i vetmi institucion i Bashkimit Evropian që njeh Republikën e Kosovës dhe që ka raporte kontraktuale. Do të thonë kur autoritetet tona vizitojnë Parlamentin Evropian, është i vetmi institucion i BE-s që vendos në prapavi flamurin. Ka pasur mecanisma ca rezoluta për ta njohur dhe shtetin që ka njohur. Po pra, sepse vendimet merren me shumicë votash dhe kjo në kupton që një numër nga 4-5 shtete të cilat refuzojnë të njohin Kosovën mund të votojnë kundër, por se votat e tyre nuk kanë ndonjë efekt të vetë të ndërpresë procesit. Prandaj mbi këtë bazë besoj shumë që Parlamenti Evropian do të miratoj, do të jep pëlqimin për të hapë rrugën për cilë rekomandimin ose raportin tek ministrat e brendshëm, Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian. Si mund ta ndihmojmë ne veten? Çfarë mund të bëjnë liderët tanë ose institucionet vendimarrëse në këtë drejtim tek Këshilli i Ministrave të Mbrojtjes të BE-s? Të punëve të brendshme. Jo, ata ministrat e punëve në fakt ne nuk mund të bëjmë tash sepse detyrat që është kërkuar të bëhen nga ne i kemi përmbushur. Tash po flasim vetëm për procese ose procedura të vendimarrjes brenda Bashkimit Evropian. Unë po dua të besoj dhe jam shumë i bindur, nëse mund të them 99% që nëse jepet rekomandim pozitiv nga Komisioni dhe jepet konsentin nga Parlamenti Evropian, atëherë nuk ka arsye që Këshilli i Ministrave mos të ndryshojë rregullorin për lëvizjen e lirë, sepse flasim për një rregullor, për një akt të brendshëm të Bashkimit Evropian, i cili duhet të ndryshojë për të përfshirë edhe një entitet tjetër, një shtet, një territor, do të thonë është çështja e Bashkimit Evropian të gjejë një modus për ta njohur, për ta trajtuar Kosovën, për ta përfshirë edhe Kosovën në zonën e lëvizjes lirë, dhe pas ndryshimit të kësaj rregullore, normalisht procedura e kërkon që të jepet një periudhë të caktuar kohore. Ajo mund të jetë 3 muaj, mund të jetë 6 muaj, varësisht nga koha që nevojitet. Dhe kjo periudhë u shërben vendeve anëtare për të kriju mekanizmat dhe për të kriju infrastrukturën për të filluar zbatimin e rregullorës. Ngjashëm sikur në shtetin kombëtar, në Kosovë, nëse miratojmë një ligj, normalisht themi që ligji fillon së zbatuari 2 javë, 1 muaj, 2 muaj, 5 muaj nga dita e miratimit, sepse duhet bëhet përgatitet për ta zbatuar këtë ligj. Në aspektin kohor, a mund të ndodhë kjo deri në fund vitit ose në fillim të 2019-s? Unë jam optimist që nëse do të ketë dinamik normale, kjo mund të ndodhë në fund të këtij viti. Për aq kohë sa nuk do të kemi problematika ose eventualisht bllokada të natyrës politike nga ndonjë vend antar i Bashkimit Evropian, nga ndonjë ministër i brendshëm në këtë rast, për arsye të cilat tashmë janë të njohura, apo zonë Spanjët nuk mund të japim pëlqimin për faktin që ne nuk e njohim pasaportën. Do të thënë është këtë çështje e vullnetit dhe e qasjes se çfarë kanë shtetet. Nëse shtetet janë të vullnetit e mirë, kuptimi që duhet patjetër sepse ka ardhur momenti që kjo çështje e trajtuar kuptimin politik e diplomatik për mendimin tim edhe me natyrë humanitare tash duhet të gjejë zgjidhje. Nëse kemi një rrjedhoj krejtësisht normale, pa ndonjë pengesë të caktuar, unë besoj që viti i ri do të jetë vit i gëzueshëm për bashkëqytetarët e mi. Për të lëvizur lirshëm në BE. Për gjithë Kosovën. 3 çështje kryesore do të jenë tavolin e diskutimeve mes krerët të Kosovës dhe atyre të Bashkimit Evropian. Vetë kryeministri tha atje në një konferencë që do të jenë marrëdhënie Kosovo-e, MSA-ja, liberalizimi i vizave dhe dialogu me Serbinë. Do të jenë tema që do të diskutohen. Tashmë një takim ka filluar presidenti Thaçi me Mogherini dhe do ta kemi një adresim nëse ndodh gjatë këtij edicioni do të transmetojmë drejt për drejt. Por edhe sipas kryeministit, i cili bashkë me kryeparlamentarët do të shndrojnë në Bruksel, bile edhe 2 zëvendës kryeministra ose 3, se me sa di është edhe Fatmi Limaj, zoti Pacolli, Dardan Gashi, a është e nevojshme që për këto tema janë shumë të rëndësishme dhe janë shumë të mëdha, pra është e nevojshme që gjithë leadershipi udhëheqës të jenë në Bruksel sot për këto tema, për liberalizime, për bisedime. Tash për formatin e delegacionit është çështje vendosur se autoriteti, është çështje vendosur se presidenti, i cili ka drejt kushtetuese për të përfaqësuar dhe për të reprezentuar vendin. Dhe në çështje e tij se kënd duhet të aftoj tjera. Ne mund të flasim vetëm për rëndësinë e takimit. Dhe për rëndësinë e takimit nuk kam as më të vogël dilemë se flasim për proces jashtëzakonisht të komplikuar, shumë senzitiv, në të cilin pritet të merren vendime që kanë peshë dhe përmasa për të ardhmen e Kosovës. Mbi këtë bazë unë mendoj që i gjithë spektri politik duhet të përfaqësoheshte, gjë që nuk ka qenë rasti me Kosovën, fatkeqësisht po dëshmohet edhe tash që nuk po arrihet të ketë një lloj unifikimi për të prezantuar vendin
jashtë atyre parametrave dhe ndarjeve pozit-opozit. Për një qasë kthejmë ndoshta edhe në vitin 2010, kur është dhënë opinioni juridik i gjykatës ndërkombëtare në vend që faktori politik të unifikohet dhe të merrte opinionin për ta prezantuar para botës, hiç këtu pozit-opozit, absolutisht e të parancishme, sepse ky proces politik mendoj që i kalon konturat e partive politike. Këtu flasim për politikë kombëtare, jo për politik partijake. Në vend se të merrim atë argumentet përfasonin para botës, ne u patëm futur në krizë politike. Pas krizës politike, hajde tash po shkojmë edhe në zgjedhje tjera që në fakt e vendosëm në hije suksesin, që ishte jashtëzakonisht i madh pas mendimit tim ndër sukseset më të mëdha të historisë Kosovës së pavarur. Edhe në këtë rast mendoj që duhet definitivisht të kemi një unitet dhe unifikim të faktorit politik për të përfaqësuar vendin bashkë, pozit e opozit, në mënyrë që Kosova përfundimisht të ketë të merr imazhin, pamjen e një shteti normal, eventualisht të krijoj raporte kontraktuale me Bashkimin Evropian, të cilat tash sa kohë i mungojnë vendit, dhe t'i lë të gjitha problematikat të tjera, fundja fundit, sa po t'i kemi kriju raporte kontraktuale, të marrë liberalizimin e vizave, dhe t'jetë krejtësisht të logjikshme të shkojmë te presidenti dhe të themi ta çojmë vendin në zgjedhje. Nuk shoh absolutisht asnjë problem në tematik. Tash mendoj se nuk është koha e problemeve politike. Shumë e vërtet. Flasim pak për liberalizimin. Çka mund të presim për momentet kur hyn në fuqi liberalizimi dhe për gjithë qytetarët, çka duhet qytetarët të dinë? Për momentet kur tash sot prej studiu jeni të litë lëvizni, çka duhet të dinë qytetarët? Tash në kushte normale. Besoj që janë të informuar mjaft, por nuk ja vlen ta përsërisim. Tash në kushte normale, Komisioni Evropian dhe institucionet të tjera të Bashkimit Evropian do të njoftojnë me kohë se çfarë kushte, çfarë eventualisht kriterë duhet plotësuar, por lëvizja e lirë nënkupton lëvizjen e lirë të qytetarëve të një vendi në përgjithta vendet e Bashkimit Evropian, hiç këtu Britaninë e Madhe, e cila edhe ashtu tashmë po largohet nga BE-ja, duke mos pasur mundësi ose jo të drejtë për të qëndruar, për të jetuar në një vend të BE-s, por për të lëvizur lirshëm, që nënkupton periudhën prej gjatë një viti, kemi një periudhë 90 ditore ose eventualisht 60 ditore të lëvizjes, të shkuarjes për vizita të ndryshme të tjera, por kjo nuk nënkupton të drejtën e punës ose të drejtën e ofrimit të shërbimeve të tjera, të cilat i kanë vendet që kanë status pak më të avancuar me Bashkimin Evropian. Por sigurisht nuk ju mohohet nëse mund të sigurojë një kontratë pune. Mund të marrë vizë pune. Sigurisht, nuk ka nevojë për vizë pune. Në momentin kur kemi marrë liberalizimin, ne veç kemi të drejtën lëvizjes së lirë. Të drejtën e punës duhet ta kërkojmë përmes akteve të tjera tek shtetet përkatëse, tek shtetet e BE-s. Pozom nëse shkojmë në Gjermani dhe kemi një kontratë punë, atëherë ne duhet të njoftojmë institucionet vendore atje që kemi, është fundonsi që ofron një kontratë për mua dhe unë do të thënë janë akte të tjera të cilat përcillen nga shtetet për shtetasit e Kosovës për të punuar në Bashkimin Evropian. E drejta e lëvizjes së lirë nuk nënkupton punën, nuk nënkupton shkollimin tjera, por nënkupton vetëm lëvizjen e lirë në përgjithta vendet e Bashkimit. Po. Megjithatë edhe brenda mundësive që ti pastaj të zhvillohesh i ke. Gjithsesi tash kur krijoni, do të thënë kjo është një parakusht, është një hap i parë jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse me lëvizje ju do të krijoni rrethana të reja, do të krijoni kontakte të reja, do të krijoni mundësi që edhe të lëvizni po ne kosovarë do të krijojmë rrethana të reja. Gjithë kosovarë, prandaj kjo është një e arritur, mendoj se është një rezultat shumë pozitiv, por nuk është fundi i historisë, sepse procesi i integrimit është shumë më i komplikuar dhe përfshin një sër veprimesh e masash të mëpastajme. Do të diskutojmë të gjitha, por ndoshta në ndonjëherë tjetër, pas suksesi pas hapit, ta sigurojmë një këtë, pastaj shkojmë si shkojmë tutje. Në Bruksel thamë që është edhe presidenti tha që si do takohet me Mogherinin, por gjatë ditës do takohet edhe me zotin Vučić për bisedimet me Serbinë. Është kërkuar nga Bashkimi Evropian që të dyja vendet të normalizojnë marrëdhëniet. Ka pasur raste ku ka qenë, për shembull, zonja Merkel ka qenë më decisive, ka kërkuar edhe njohjen e Kosovës si shtet nga Serbia, por kjo çështje nuk është edhe nga liderët e tjerë. Çfarë mund të presim? Po thuhet që është faza finale. Çfarë mund të presim nga këto takime tash? Unë do të jap simpati shumë sikur liderët tjerë të bëjnë deklarata sikur kancelarja gjermane. Definitivisht mendoj se Gjermania ka qenë dhe mbetet faktori kryes dhe zëri kryesor i Bashkimit Evropian për të thënë atë që thuhet në thojza normalizime, që në fakt nënkupton një lloj njohje, nëse jo krejtësisht de jure, atëherë në kuptimin de facto, sepse kur ne sillemi me njëri tjetrën krejtësisht si entitete të pavarura, kjo nuk kupton de facto njohje reciproke. Mendoj që
E thamë në fillim të emisionit që po flasim për periudhën e fundit, ose stadin e fundit të negocimit. Dhe ky stad nuk ka si rezultat as i Prishtinës as i Beogradit. Ky stad i negocimit ka si rezultat i integrimit të përgjithshëm Bashkimin Evropian dhe dëshirës që këto vende kanë që të bëhen pjesë e BE-s. Sa ma afër që ju jemi ofru derës hyrës në Bashkimin Evropian, kushtet bëhen më të prekshme, bëhen më konkrete, dhe liderët të caktuar të Bashkimit Evropian nuk e kanë problem të thonë që ju duhet patjetër të njihni Kosovën dhe Kosova vice versa, të njeh Serbinë nëse dëshironi të jeni pjesë e Bashkimit Evropian. Dhe kjo u tha me atë strategjinë që në fillim të vitit u shpall nga Bashkimi Evropian për të zgjeruar Ballkanin perëndimor, ku theksto posaçmi u Republikës Serbisë, po edhe Republikës Kosovës, me terma të përgjithshëm për shkak të konstelacionit brendshëm të BE-s. Serbisë tha që ju mund të vini në Bashkimin Evropian vetëm në ato raste kur keni normalizuar tërësisht raportet me Republikën e Kosovës. Dhe ky është termin që i jepet Republikës Serbisë si rezultat i presionit të disa shteteve brenda BE-s, që nuk kanë njohur ende Kosovën, dhe që hezitimi tyre ka bërë BE-n që thotë, ok, ju nuk duhet të njihni, por duhet të normalizoni. Dhe normalizimin është thënie diplomatike. Pra terminologji diplomatike. Sikur të gjitha vendet e Bashkimit Evropian kishin njohur Kosovën, unë nuk kam as dilemë që rekomandimi do të ishte që duhet të ketë njohje reciproke për të ju dhanë mundësi të dyja vendeve për të hyrë në Bashkimin Evropian. Por ajo që u tha thotë, ju duhet të normalizoni raportet për të nënshkruar një traktat që do të ketë vlerë obligative. Që nënkupton që ju duhet të silleni tamam si dy persona, personi X dhe personi Y, dhe të drejtat dhe obligimet tuaja duhet i realizoni, ti përshkruani në një dokument, në një piece of paper, të cilin duhet do të keni mundësi ta tërhiqni pastaj. I cili do të ketë fuqi obligative, në kuptimin që secili shtet nëse devijon në të ardhmen nga traktati ka mundësi që të drejtohet tek gjykata europiane, kur jemi pjesë e BE-s ose eventualisht tek institucionet ndryshme të Bashkimit Evropian, me thënë që ndërsa ne kemi nënshkruar këtë traktat, ky traktat ka vlerë obligative kurse X shteti devijon ose bisht nën traktatin. Mbi këtë bazë, si kërkesë e integrimit në Bashkimin Evropian, tash i del, domethënë intensifikohet puna që Republika Serbisë bashkë me Republikën e Kosovës duhet të ulen me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Hajde të qesim problemet çfarë kemi në tavolinë, në mënyrë që secilave nga to t'u japim zgjidhje për punë që të shkojmë në fund të ditës të mbërrim tek traktati që duhet, por aq kohë sa dëshironi të jeni pjesë e Bashkimit Evropian. Nëse nuk dëshironi, pjesë e Bashkimit Evropian kërkohet një bashkëpunim, kërkohet kompromise, kërkohet zgjidhja e të gjitha problemeve në kohën kur jeni jashtë BE-s. Do të thënë sepse historiku dhe problematika të tjera të mëparshme të Bashkimit Evropian, rasti Kipros, rasti Slovenisë me Kroacinë tjera, si duket ju kanë dhënë leksione BE-s që mos me importu probleme nga jashtë, sepse kanë edhe një 700 probleme të tjera që merret BE-ja sot, po zonë me kriza të ndryshme. Kanë bërë një komentim të tillë dhe kanë thënë që nuk duan të importojnë probleme siç kanë pasur rast me Çiprën dhe vendet e tjera të BE-s. Slovenia, Kroacia, Çipra e tjerë. Prandaj sot BE-ja ashtu ka probleme të veta të brendshme, e para. E dyta ka probleme të prezantimit si subjekt së drejtës ndërkombëtare dhe për shkak të mungesës së homogenitetit. Do të thënë, askush sot nuk e din se çka është BE-ja, a është shtet, a është federat, a është konfederat, a është bashkim real, apo çka është kjo krijesë, Dhe BE-ja në të njëjtën kohë ka interes që të prezantojë vetë në lindjen e mesme, në Afrikë, në Azi etj. Dhe përderisa do të fokusonte tërë energjinë tek këto problematika, për BE-n është jo e interesit që të merret edhe me çështje të zgjidhjes së problemit Kosovë-Serbi në kohën kur ato që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Prandaj, ta kanë lëviz nga një politikë kundër importimit të problemeve brenda, por në kuptimin e zgjidhjes së çfarëdo problemi, thotë, ok, Serbia dhe Kosova dëshirojnë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, ok, keni mbështetjen tonë, ato që vobën zonja Mogherini bashkë me Ashton, zonën Ashton pak më herët, i zgjidhin të gjitha problemet dhe kur keni spastru të gjitha problemet, kur keni nënshkruar dokumente ligjore, ato që ne u themi traktate, dhe keni plotësuar kriteret që u kemi përshkruar ne u japim drejtën e shile, u hapim portën dhe mund të vyni Tani ka gjë më me diet që kemi të gatshme lumnia Krasniqi, e cila do të na parashikojë në modit për sot. Shpresojmë që të na kthehet vera lumnie. Përshëndetje Alberisha, përshëndetje për të gjithë shikuesit që po na ndjekin tani. Sot në vendin ton po mbretëron mod kryesisht ikthjellët dhe me rrezëdielli, kurse pasdite pritet të kemi edhe riga lokale të shiut. Temperaturat më të ulta po shënojnë nga 15 dhe ato maksimale pritet të arrijnë deri në 28 gradë Celsius.
ndërsa për ditën e nesërme parashikohet të kemi mot kryesisht të vranët edhe merreshje të shiut me intensitet të ulët. Pra, Arbresha, këto ishin të dhënat e motit të përgatitura për sot. Arbresha, linja për ju. Faleminderit Lumnia, faleminderit për këto të dhëna, edhe ne po vazhdojmë aty ku e lëm, ndërkohë presidenti francez Emmanuel Macron i kërkon dje në një takim Aleksandr Vučić që të normalizojë marrëdhëniet me Kosovën dhe të gjejë një zgjidhje për të mirë të rajonit. Atëherë si komentoni ju këtë qendrim? Domethënë kjo ishte deklarata, nuk ishte diçka më shumë as diçka më pak, nuk ishte decisive si ajo e Merkel, por ishte normalizimi i marrëdhënieve në të mirë të rajonit. Paqes në rajon. Mendoj se nuk mund të jenë deklaratat më ndryshe. Një presidenti francez, mendoj që është vijimësi e politikës së zotit Sarkozy, i cili na kujtohet normalisht shumë bukur me ato skenat e klasës së fëmijëve kur tregon të për lindjen e shtetit të ri. Profesor, duket që tani do të filloj konferenca cilën e paralajmëruam më herët. Jo, atëherë nga regjia më vjen që nuk ka filluar ende. Pra, është një vijimësi e asaj politike të shtetit të Francës. Ato që është dashur me bë Franca, besoj ka bën kuptimin më të mirë të mundshëm, duke njohur Republikën e Kosovës dhe duke vendosur marrëdhënie diplomatike. Tash nuk pritet gjatë tjetër thuhet nga liderët të vendeve të Bashkimit Evropian përpos asaj strategjie të cilën kanë miratuar vetë ata dhe i kanë dedikuar Ballkanit perëndimor, që nuk kupton se dera për ju është e hapur, filloni stabilizoni raportet, filloni rregulloni dhe zgjidhni të gjitha problemet, plotësoni kriteret të cilat u kemi parashtruar dhe në kohën kur vlerësojmë që ju e keni besuar këto kritere do të jeni pjesë e Bashkimit Evropian. Fundja fundit vendet e BE-s nuk e kanë edhe shumë në agjendë çështjen e njohjes apo mos njohjes së Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë. Ju thot, keni strategjinë, tash është çështje marrjes së vendimeve tuaja. Do thonë është çështje e interesit shtetëror nëse dëshiron të integrohet në Bashkimin. Do thonë, asnjë shtet nga BE-ja nuk i thot Serbisë dhe Kosovës, ejani ju lutem më shpejt në BE sepse po ju presin. Por thot, ju keni kushtet dhe kriteret të përcaktuara, nëse keni interes, plotësoni ato dhe vini. Nëse jo, ne rrim këto raporte sepse ata janë pjesë e Bashkimit Evropian. Ne nuk kemi interes dhe nuk do të marrim problemen nga, edhe unë do të kisha bën njësoj. Sikur të isha qytetari i BE-s ose udhëhes lideri i një vendi të Bashkimit Evropian, sigurisht do të kisha thënë, jo, nuk jam interesuar të marr probleme brenda. Zgjidhni problemet, kur do të zgjidhni, jeni tek ne. Po. Atëherë tani do të jemi me Ardiana Gashizaliun, kolegen tonë, e cila do të na jap kryelajmërimet për edicionin e orës 10. Ardiana, përshëndetje. Përshëndetje Arbresha dhe përshëndetje edhe për musafirin e cilin e ke në emisionin Aktualitet. Dhe ne kështu si çdo ditë bashkë me stafin realizues dhe atë teknik, themi në krye me Blerim Ruhanin dhe gjithë të tjerët të cilët përkushtohen për këto edicione si dhe emisionin të cilin e udhëheq dhe je autore Arbresha Aktualitetin dhe me redaktorin Ermalin kemi ndarë disa nga titujt të cilat do të mundohemi që t'i sjellim tek shikuesit përmes edicionit të zgjeruar të orës 10. Ndërto është se presidenti Thaçi është në takim bashkë do të thotë me tre zëvendës kryeministrat dhe me kryetarin e kuvendit Veseli në takim me shefën për do të thotë me Mogherinin, me shefën për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian. Dhe më pas do të ketë takim edhe presidenti Thaçi bashkë me Mogherinin dhe me homologun e tij Vučić për dialogun normal që do të jetë tema dhe për gjitha këto do t'i përcjell ekipi jon i RTK-s i cili ndodhet në Bruksel dhe do ta kemi më të zgjeruar dhe në të gjitha edicionet tjera këto informacione që na vinë nga Brukseli. Nga bota e kemi ndarë dhe do të thotë jemi në SBA, jemi në tek presidenti Donald Trump që është sqaruar rreth asaj cilën ka folur në konferencën për shtyp që ka mbajtur me presidentin rus Putin, ku ka thënë ndër të tjera se ka gabuar në të shprehur. Arbresha, ti do të vazhdosh, do të përshëndetesh edhe me musafirin dhe do të takohemi në orën 10 shikues të nderuar ne me lajmet e zgjeruara. Faleminderit Ardiana, ne vazhdojmë tutje. Ne nuk kemi mbetur edhe shumë çështje pa diskutuar, unë i dash një sprint, një të nxituar të pyetjeve nga që kishim për të lidhur drejt për drejt, por siç duket ata ende nuk kanë dalur në një konferencë të drejt për drejt, nuk po i drejtohen gazetarëve, ne do të vazhdojmë. Vetëm edhe dy çështje pa i diskutuar çështjes së unitetit së spektrit politik të Kosovës. Ka pasur oferta propozitin, ka pasur oferta edhe për LDK-n, edhe për vetëvendosje të merrnin pjesë në këtë grup të unitetit, sidomos për bisedimet me Serbinë, që është konsideruar që është një çështje mjaft e rëndësishme në aspektin shtetëror. Nuk ka të bëjë me politikën, por edhe LDK-ja, edhe vetëvendosja kanë kundërshtuar dhe kanë thënë që presidenti Thaçi nuk është figurë legjitime.
të dy palët edhe Zotë Hoti edhe Zotë Kurti e kanë quajtur figurë të legjitimuar. Sa mund të akuzojmë të tillë, përse po ndodh kjo nga opozita. Kjo ka qenë tjerë një postim i Zotit Kurti në Facebook dhe ka pasur reagime kohën e fundit nga Zotë Hoti për këtë çështje. Nga LDK kam dëgjuar opinione të ndryshme, qëndrime të ndryshme për legitimitetin e presidentit. Mendoj që jo vetëm çështën e bisedimit, por edhe çështën e liberalizimit viza duhet ta marrin përtej politikave ditore dhe politikave partijake. Edhe njëra edhe tjetra mendoj se janë të rëndësi dorës parë, prandaj unë pres që ose të paktën do të dëshiroj të shija të gjitha partitë ato në pozitë dhe opozitë që të ishin pjesë e delegacionit për të trajtuar çështje që lidhen me integrimin evropian dhe me bisedimet. Ndoshta jemi ka fundi më bëjmë me dje nga regjia që duhet ta mbyllim edhe pak. Problematikat politike të pozitës dhe opozitës kanë lënë Republikën e Shqipërisë 3 vite, të presin më shumë se 3 vite për të përmbyllur marrëveshjen e stabilizimit asociimit. Të njëjtën marrëveshje që Republika e Kroacisë ka bërë për 6 muaj. Prandaj ne kemi shembullin e mirë dhe shembullin e keq. Nëse dëshirojmë se të zgjasim problemet, atëherë po mund të vazhdojmë me probleme politike. Në këto momente sensitive kërkojmë zgjedhje të tjera. Nëse dëshirojmë të shkurtojmë ato, atëherë duhet të jemi të unifikuar, u japim zgjidhje dhe pa zgjidhje pse jo ta çojmë vendin zgjedhje dhe ta bartim verdiktin tek qytetarët. Zotë Hoti, unë ju falenderoj shumë për opinionin tuaj dhe për kohën që dhatë gjitha këto analiza që i solët për shikuesit tanë, për liberalizime, për bisedime dhe për gjitha të tjera. Ti njoftojmë shikuesit që sot gjatë gjithë ditës Televizioni i Kosovës do të bëjë transmetime të drejtë për drejta në kohë reale nga takimet që do të ndodhin në Bruxelles, qoftë për bisedimet me Serbinë, qoftë për liberalizimin e vizave, ku kemi një transmetim të drejtë për drejtë rreth orës 16, një konferencë drejt për drejt të komisarit për fund të brendshme, Dimitris Avramopoulos, i cili pritet të japë rekomandimin pozitiv për lëvizje të lirë. Ju lejmë me lajmet orës 10, mirupafshim në edicionet tona të radhës. Bota në 24 orë. Unë jam Vjosa Beqiri Balaj dhe ju Futura Bekçeli Qena. Unë jam Bardhyl Bajrami Në ndiqni në RTK3 nga e hënën të premte në edicionin informativ që sjell tek ju zhvillimet kryesore nga rajoni dhe bota. Zhvillimet politike, ekonomike, sociale, si dhe të rejat nga shkenca e arti. Pamje pa komente, lajme përmes fotografive. 5 herë në javë në RTK3 në 20:45, bota në 24 orë. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e zgjeruar të lajmeve të orës 10 në RTK. Në vazhdim ju njohim me të rejat e fundit nga vendi, rajoni dhe bota.
Presidenti Thaçi, kryeparlamentari Veseli, kryeministri Haradinaj dhe 3 zëvendës kryeministrat Pacolli, Limaj dhe Gashi ka nisur takimin me shefën për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Teme e diskutimit mendohet të jetë dhe dialogu dhe liberalizimi. Përfaqësuesit e kosovarëve pritet të kenë takim edhe me komisionarin evropian për emigracionin Dimitris Avramopoulos. Mirëpo, këta drejtues të institucioneve nga LDK janë vlerësuar pa autoritet, pa legitimitet dhe pa mbështetje popullore që ta përfaqësojnë Republikën e Kosovës në dialogun me Serbin, thuhet në një komunikat për media të lëshuar nga kjo parti opozitare. Këto takime në Bruksel mbahen në kohën kur pritet që Komisioni Evropian të japë rekomandimin për vizat. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai serb Aleksandar Vučić do të takohen sërish sot në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve bashkë me shefën për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian Federica Mogherinin. Sipas një njoftimi të BE-s, Mogherini do t'i takojë palët e përfshira në dialog në kontekst të vazhdimit të lehtësimit nga Evropa. Ajo do të shqyrtojë me ta progresin në diskutimet mbi marrëveshjen gjithëpërfshirëse të normalizimit deri tani dhe të planifikojë hapat dhe takimet e ardhshme me qëllim që të sigurohet që puna mes dy palëve të vazhdojë me ritëm të intensifikuar. Pra shikues të nderuar, i pat pamjet nga takimi që patën, do të thotë që ishin për media këto pamje mes presidentit dhe zëvendës kryeministrave, kryetarit kuvendit me Mogherinin, dhe tani ne në ky takim ka përfunduar, ne do të lidhemi drejt për drejt në Bruksel, nga takimi ka ndalë të gjithë përveç presidentit Hashim Thaçi, cili edhe pritet ndoshta t'i drejtohet edhe mediave me ndonjë fjalë, do të thotë me ndonjë deklarat për takimin. Ne do t'ju lëm tani për pak çastje me pamje të drejt për drejta nga Brukseli. Faleminderit shumë. Po. Lajm shumë i mirë për qytetarët e Republikës Kosovës. 11:30 Eurokomisioneri Avramopoulos do të jep lajmi pozitiv. Rekomandimi pozitiv është për liberalizimin e vizave për qytetarët tanë. Kjo është hapi i parë, është hapi historik. Ne do të gjithë bashkarisht në takimin me Eurokomisionerin Mogherini për të treguar për kushtimin tonë se jemi në dialog si shteti pavarur e sovran dhe nga dialogu presim që Kosova të jetë antare e Organizatës së Kombeve të Bashkuara, presim njohjen e shtetit tonë pavarur dhe sovran nga Republika e Serbisë. Ne do të jemi konstruktiv, ne duam paqe, ne duam për gjeneratat e reja që të kemi perspektivë, qoftë në Kosovë, po ashtu në Serbi, po natyrisht si shtetet pavarura dhe sovrane. Njerëz bashkë me kryeministrin, zëvendës kryeministrat, presidenti mbeti në takim, cilin do ta vazhdoj pas përkushtimit tonë me zotin Vučić. Po nuk ju latë merrni pjesë dhe ju në takim me Vučićin apo si është puna? Ne kemi institucione, presidenti i vendit është figura unifikuese, cila na përfaqëson. Jemi në takime intensive dhe opozitën do ta kemi shumë shpejt në këto takime bashkarisht. Tjetërën herë na shihni së bashku edhe me opozitën. Për Kosovë jemi gjithë bashkë, pozitë dhe opozitë. Can you get it in English? Nuk kam diçka në shtu, dhe të thënë komisioni sa dhe jep vlerësimin, parlamentin një shtenon pas 30 gusht, besoj, pasaj edhe Këshilli i Ministrave, apo do të kalon në nivel të seksioni viza ministrat e rendit, aty është pak më vështirë, po jemi me shpresë të madhe që me sotën pra po përmbyllim një temë që është shumë në rëndësishme për qytetarët e vendit, lëvizja e lirë, pra jemi në moment po e thamë ashtë të suksesit. Zoti kryeministër, kur pritni që ka me përfundu ky proces? Ashtu që e thash në fund gushtit në parlament, ta kemi. Jo, po mëdoj, kur mundu me qarkullu? Tani ajo pjesha e tretë, pra, po të flas ashtu, edhe vetë ministrat e rendit është pak më e ndihshme, aty duhet kujdes, duhet punë, po shpresat janë reale që në fund vitit.
Can we get in English, sorry, please? Statement about expectation with the dialogue with Serbia today. We expect recognition of our independence from the Republic of Serbia and in reconciliation process. We respect Republic of Serbia's independent state, and we would like to live together in peace and prosperity in Balkan as independent states. They say this dialogue is getting some kind of deadlock. This dialogue for Kosovars is very serious. We are very determined to move together forward. As you know, we both countries, we want to become part of EU. That is our goal. But do you expect to be like faster going? We expect to have more reasonability from the side of Serbia and to work together in prosperity. We are an independent country. We have to think about our next generation. Do you hope that Washington will... Thank you. Success at Zilda. Pra shikues të nderuar, ishim në Bruksel ku mediave u drejtua kryetari i Kuvendit Kadri Veseli dhe kryeministri Ramush Haradinaj. Ata u shprehën optimist se lëvizja e lirë